Delimitimi i kufirit detar mes Shqipërisë dhe Greqisë mbetet ende jo transparente për qytetarët shqiptar. Ndryshe nga mediat fqinje të cilat flasin se quarja e detit në Hagë ka ardhur si pasojë e kërkesës së Greqisë, në Tiranë kreu i qeverisë shqiptare thotë të kundërtën. Madje gjithë peshën e saj e mban mbi kurrizin e titullit të mazhorancës, pavarësisht se çfarë detyron kushtetuta. Çështjen e detit nuk e ka hapur Greqia, ka hapur Shqipëria. E rihapa unë së bashku me Partinë Socialiste në opozitë dhe me disa aleatë të asaj kohe. Më në fund, pala greke, ra dakord me ne, qeveria me qeverinë e pashme nuk kemi arritur të bijem dakord. Ne kërkojmë një marrëveshje të drejtë. Edi Rama mendon se rrëzimi i marrëveshjes së 2009-s nga ana e Gjykatës Kushtetuese u bë falti dhe Partisë Socialiste, pasi sipas tij Berisha, Meta dhe Basha tentuan një pakt që plaçkiste vendin. Marrëveshja e mëparshme ka qenë e padrejtë për Shqipërinë. Të tjerat janë skandale mendore që furnizon ignorancën në funksion vetëm të pushtetit të ca mediokrëve që duan me çdo kusht plaçk në Shqipëri, shqiptar. E duan Shqipërinë plaçk. Por deklarata e Ramës për përfshirjen e Ilir Metës në marrëveshjen e 27 prillit të 2009-s mes Tiranës dhe Atinës zyrtare për kufirin detar është përgënjeshtruar nga zëdhënësi i presidentit. Asnjë surprizë nga ministri 1 prilli, i cili vërtetoi edhe një herë sot para gjithë shqiptarëve se është një mashtrues ordiner i cili gënjen pa hapur gojën, lërë më kur flet. O ty zgënjeshtar, në 27 prill 2009 Ilir Meta ka qenë opozit. Por Ilir Meta duhet të jetë pjesë e marrëveshjes që do bëhet mes dy shteteve për ta çuar në Hagë, pasi këtë të drejtë kushtetuese ia vendimi 2010-s për përfshirjen e presidentit në paktet ndërkombëtare.